Të nderuar, ju përshëndes, mirë se vini në A2CNN. Nis në këtë moment ditari informativ i mes ditës për të përcjellë tek ju zhvillimet kryesore të përmbledhura në 3 orët në vijim, për ta nisur sigurisht me aktualitetin politik. Paqja duket se është rikthyer mes palëve, nga kjo fillimjavë të gjithë palët duket se janë rikthyer në punën dhe në jetën normale në komisionet parlamentare, ndërsa mbledhje grupi dhe diskutime i paraprinë seancës të enjtës në Kuvend. Është data 21 mars, një tjetër datë që shënon edhe mbylljen, përfundimin e punës të komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore dhe palët do duhet të vijnë në lëvizje për të gjetur dakordësi të paktën për t'u rikthyer diskutimeve për kodin e ri elektoral dhe ndryshimet që do duhet të pësoj ai. Ne do të zhvendosemi në lidhje të drejtë për drejta me gazetarët tanë të politikës Ervin Koçi, cili na pret në selinë e Partisë Demokratike, atje ku do zhvillohet një mbledhje në këtë moment, edhe me Fiorela Beleshin, e cila na përcjell së pari nga kryesia e Kuvendit edhe diskutimet që priten në lidhje me emrat që do të përbëjnë dhe antarët e komisioneve më të reja të ngritura fal dakordësisë me socialistëve dhe demokratëve të rithemelimit. Ervin, për çfarë vjen kjo mbledhje sot? Me gjasë dhe me siguri për të dakordësuar qëndrimet që demokratët do të mbajnë nesër në seancë me këtë rikthim në një seancë normale më në fund pas 5 muajsh? Zhvillimi i bledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike vjen një ditë përpara seancës plenare të 21 marsit, që siç e përmendët ju, është mjaft me interes për opozitën për shkak se përkohë me mbarimin e afatit të komisionit të posaçëm parlamentar për reformën zgjedhore. Për rëdhoi demokratët duhet që të diskutojnë ndërmjet tyre për të gjetur emrat e strukturës së re parlamentare që do të ngrihet për të shqyrtuar ndryshimet ligjore jo vetëm në kodin elektoral, por edhe ligjet e tjera që kërkojnë miratimin me 3/5. Krahas kësaj, duke qenë se nesër rikthehet normaliteti në seancë plenare, sigurisht do bëhet ndarja e diskutimeve ndërmjet deputetëve të opozitës, duke qenë se rendi ditës për nesër parashikon një sër pika që nga akti normativ sa i përket ndryshimeve të buxhetit të shtetit të miratuar nga qeveria pak javë më parë deri tek ratifikimi i marrëveshjes me Kosovën, por edhe ngritja e komisioneve hetimore të kërkuara nga opozita parlamentare nga Partia Demokratike. Për rëdhoi do duhet të diskutohet gjithashtu edhe për emrat dhe përbërjen e antarëve të këtyre dy komisioneve hetimore, një komision hetimor i cili do të çirtojë ndërhyrjet në sistemin TIMSS dhe një tjetër që do të shqyrtoj kontratat koncesionare të sterilizimit në fushën e shëndetësisë. Dakor, të ndërkohë, Ervin, flasim dot me emra për ata që janë të pranishëm në këtë mbledhje sot, pra gjatë qëndrimit përgjatë këtyre minutave aty. Ke mundur edhe të veçosh emra edhe mes atyre që kanë shprehur pak kënaqësi ndoshta për këtë negociata me socialistët? Sigurisht që grupi parlamentar i Partisë Demokratike përbëhet nga rreth 44 deputet dhe përjedhoi të gjithë pritet që të mblidhen pas pak në selinë e Partisë Demokratike për të vijuar diskutimi dhe është ende herët për të ndarë nëse kush ka ardhur dhe kush nuk ka ardhur. Por gjithsesi, vlen theksohet që mbart një interes të veçantë duke qenë se për herë të parë pas shumë muajsh, pas 5 të tillë, demokratët do ndajnë ndërmjet tyre diskutime në seancë plenare për të vijuar dhe opozitën mund themi institucionale brenda sallës së Kuvendit dhe jo më me flakadan apo me zhurmë muas në duart e tyre siç kemi parë gjatë këtyre 5 muajve. Ndërkohë, Ervin, flasim dot edhe për aleatët, sepse kujtoj që zoti Mediu ka qenë i pranishëm në një nga mbledhjet e grupit parlamentar të javës së shkuar. Duket se duhet një rakordim edhe me aleatët apo jo? Mund të jetë të pranishëm dhe aleatët e Partisë Demokratike, nuk është diçka e cilës është mohuar atyre pak në mbledhjet e fundit ku është bërë takimi ndërmjet mund të themi opozitës së bashkuar në parlament ku kanë koordinuar aksionin e tyre, por mbledhja e sot më shirur ndërmjet deputetëve të grupit parlamentar të PD-s do të jetë diskutim ndërmjet tyre për të mund të themi koordinuar aksionin opozitar. Çfarë kanë nesër parashikuar në rendin e ditës, Ervin? Seanca plenare e ditës së nesërme të nis me aktin normativ për buxhetin e shtetit të vitit 2024, një ndryshim të cilin qeveria bëri pas reformatimit të kabinetit qeveritar, duke krijuar ministrinë e re për ekonominë dhe kulturën dhe përjetoi të duhet bëjë një rialokim fondesh. Krahas kësaj, ka bërë dhe disa rialokime të tjera në sektorë të tjerë, të cilat kërkojnë votën e parlamentit për të, mund të themi, për të marrë dhe fuqinë ligjore si akt normativ. Krahas kësaj, janë ratifikimet e dy marrëveshjeve me Kosovën sa i përket njohjes së profesioneve, por gjithashtu dhe ngritja e dy komisioneve hetimore të cilat kanë qenë thelbi marrëveshjes së arritur ndërmjet majorancës dhe opozitës për të rikthyer normalitetin në kuvendin e Shqipërisë. Pikërisht, këto dy pika duket se do mbartin interesin kryesor sa i përket ditës së nesërme, ku do të shihet dhe votimi i asaj pjesës tjetër të opozitës, asaj që drejtohet nga zoti Lulzim Basha, e cila në vetvete ka shprehur mosdakordsi sa i përket ngritjes së këtyre dy komisioneve, duke konsideruar në thelb një pazar ndërmjet Partisë Demokratike të rithemelimit dhe majorancës. Krahas kësaj, interesante është për të parë dhe
vota e atyre deputetve të grupi parlamentar të PD-s, më konkretisht Zoti Saljani, Zoti Sula, të cilët në vetvete kanë qenë disi kritik ndaj kësaj marrëveshje të arritur dhe do të shihet nëse qëndrimi i tyre, mund themi, jo pozitiv ndaj kësaj marrëveshje do reflektohet edhe me votën në seancën plenare. Pasi është diçka interesante për të nënvizuar që nga data 5 tetor tashmë do duket se do të rikthehet votimi tradicional në sallën e kuvendit, votimi elektronik ku tashmë vota e deputetit mund të identifikohet lehtësisht për shkak se votimi elektronik pasqyron mund të themi dhe vullnetin e deputetit në Korale. Edhe diçka të fundit Arvin, meqense ke ndjekur vazhdimisht në muajt e fundit edhe betejën ligjore për vulën dhe logën mes dy partive demokratike, dy grupimeve Basha dhe Berisha. Pritet shqyrtimi në themeli çështjes së vulës, nuk e di ko çdendca apo jo, por shorti ka caktuar edhe gjyqtarët pasi gjykata e lartë zbardhi nga dhjetori edhe vendimin. Çfarë do të presim në vijim? Tani unë e vura theksin, koincidenca apo jo koha kur u zbardh vendimi gjykatës së lartë? Sigurisht që tashmë gjykata e lartë pas zbardhjes së vendimit ka bërë, mund të themi, ka kryer komplet detyrën e saj institucionale sa i përket vendimarrjes së marrë për ankimin e bërë në gjykatën e lartë sa i përket drejtimit të PD-s. Tashmë topi duket se është në gjykatën e apelit, e cila pas shortit ka trupën e saj gjyqësore të bërë nga tre gjyqtarë. Tani do duhet që relatoria e çështjes të caktojë datën se kur do të shqyrtojë, mund të themi, këtë ankim të bërë tashmë pranë kësaj gjykate. Pra do jetë një vendimarrje goxhare rëndësishme, e cila në vetvete duket se do të, mund të themi, të sheshoj të paktën proceduralisht debatin publik sa i përket drejtimit të Partisë Demokratike, pasi është një çështje e cila vijon tashmë prej më shumë se 2 vitesh që nga mund të themi dhjetori i vitit 2021 tashmë jemi në marsin e vitit 2024 dhe ende nuk kemi një përgjigje institucionale për të thënë se kush është kryetari i Partisë Demokratike. Është zoti Lulzim Basha, i cili vijon ti në detyrë për shkak se dorëheqja e tij nuk u regjistrua asnjëherë në gjykatë apo komisioni përkohshëm i rithemelimit sipas statutit të miratuar në dhjetorin e vitit 2021. Janë këto pyetje të cilat drejtësia shqiptare do të ia përgjigjet dhe tashmë duket se gjykata e apelit e ka gjithë kompetencën e saj për ta bërë, pasi edhe gjykata e lartë ka dhënë udhëzime, mund të themi, të qarta për trupën gjyqësore se si duhet të veprojë për të dhënë një vendim që të, mund të themi, të pushojë shqyrtimin e ankimimeve gjyqësore të drejtimit të Partisë Demokratike. Më në fund Arvin, mund të themi që së pari zoti Gazmend Bardhi e ka të qartë se kush është kryetari i Partisë Demokratike, teksa dje në një takim me strukturat e PD-s në Burrel, për herë të parë foli qartë së bashku me Sali Berishën si kryetar të Partisë Demokratike, apo jo? Pra, njohja e parë nga ana e tij të paktën edhe publikisht. Proceduralisht zoti Bardhi ka njohur zotin Sali Berisha si drejtues të Partisë Demokratike që në momentin kur u bë pjesë e strukturave të rithemelimit si antari kryesisë së saj. Por ditën e djeshme që takimi me strukturat në Burrel, zoti Bardhi e shprehu, mund të themi, edhe me zë se kush është kryetari i Partisë Demokratike përpara mbështetësve të mund të themi të PD-s në Burrel dhe përjedhoi duke se tashmë zoti Bardhi e ka të qartë që zoti Berisha është, mund të themi, udhëhesi i Partisë Demokratike ndonse ai vijon të jetë në arrest shtëpie për shkak se ka një betejë tjetër me drejtësinë sa i përket një akuzë të ngritur nga ana e prokurorisë së posaçme. Pavarësisht kësaj, duket se aksioni opozitar nuk është kushtozuar, pasi fryma e zotit Berisha, liderit gjithmonë, është konsideruar paktën nga ana e rithemelimit si tepër e rëndësishme për të mbajtur të karikuar bazën e opozitës, duke qenë se tashmë jemi rreth një vit nga betejë arshme elektorale. Dakor, dhe mundohemi të mësojmë pak më shumë edhe në lidhje me përbërjen me antarët e komisioneve të sapo ngritura fal kësaj dakordësie me socialistëve dhe Partisë Demokratike të rithemelimit. Fiorella, besoj se zien kryesia e kuvendit dhe koridoret nga emrat që përfliten, apo jo? Ka diçka zyrtare apo ende jo? Emrat janë përmbyllur nga të dyja palët, pavarësisht se nuk janë bërë publike, por asnjëra, si Partia Demokratike ashtu dhe Partia Socialiste, sidomos e majoranca, pret që të mos publikojë emrat e saj fillimisht pa e parë se cilat do të ketë kundërshtarët në këto komisione, dhe po pret nga ana e kësaj forze politike në parlament që të jetë Partia Demokratike rithemelimit ajo që do bëj publikisht, do të bëj publike fillimisht emrat e 7 antarëve të saj për të dyja komisionet, si tek komisionin Timor Tim, gjithashtu dhe për kontratat koncesionare në sektorin e shëndetësisë dhe më pas edhe majoranca të jetë më hapur për të bërë publike emrat. Por duhet të themi që aty CNN ka mësuar të paktën burime brenda kësaj majorance për grupin e punës më shumë se sa palet kanë dashur të zbulojnë. Bëhet fjalë paktën për dy prej emrat, të cilët sipas burimeve do të jenë Klotilda Bushka, kryetaria e Komisionit të Ligjeve dhe kryetari i Komisionit të Posaçëm të Reformës së Zgjedhore, Damian Gjiknuri, dy nga antarët e grupit të punës,
cilët do të negociojnë me demokratët e rithemelimit. Njëri prej tyre do jetë Ojert Bylykbashi, për të cilën vetë zoti Gazmend Bardhi e ka thënë publikisht do jetë një nga antarët, por të diskutuar të gjitha nisma që kërkojnë 3 të 5 dhe për të gjitha nisma që kanë të bëjnë me integrimin evropian. Duke se njëra projektligji më i parë apo nisma më e parë që pritet të shkojë te ky grup pune ka të bëjë me amnistinë penale. Pavarësisht se amnistia penale ka kaluar të gjitha procedurat parlamentare të paktën në komisionet, me sa duket për shkak të kësaj kohe që do kanë marrë dispozicion, pasi nuk do të jetë ditën e nesme në seancë plenare, rezulton që do të jetë në prill, pasi java e ardhshme është java e gjelbër dhe nuk ka seancë plenare. Gjithashtu i bie që në datën 4 prill është seanca e radhës kur palët mund të dërgojnë amnistinë penale në parlament për ta miratuar, por për para se të shkojë në parlament do duhet që të kalojë te ky grup puni i cili pritet të ngrihet, pavarësisht se nuk do ketë një vendim në seancën e nesërme në parlament për ngritjen e këtij grupi pune, pasi nuk është një nën komision vendimarës, por është një grup i cili duhet marr dakordësia politike më pas që të shprehen në më vot në seancë plenare. Do diskutoj pasi kanë ende disa pika demokratët dhe socialistët për të cilët duhet të gjejnë dakordsinë. Ministri i Drejtësisë ka deklaruar që ne do pranojmë protestuesit për t'i amnistuar, por për disa me disa akuza, jo me të gjitha akuzat. Për shembull, një nga akuzat paktën sipas burimeve që nuk do të amnistohet dhe nuk është pranuar deri më tani nga ana e socialistëve apo të qeverisë, pasi është një propozim i ministrit të Drejtësisë, ka të bëjë me kundërshtimin e forcave të rendit, është një nga masa që cilat nuk do të amnistohet paktën deri më tani, ndërkohë duket se pas kësaj negociate dhe pas kësaj dakordësie e pashë në kuvend, Ministria e Drejtësisë ka reaguar dhe ka reflektuar për sa i përket një tjetër masë të cilat nuk e kishte përjashtuar fillimisht, por tashmë ka pranuar ajo që ka të bëjë me tubimin e palishëm apo edhe me shkatrimin e pronës. Janë dy të cilat socialistët me anë të nismëtarëve të tyre kanë pranuar dhe të jenë këta protestues të cilat do të amnistohen. Por përpara se të përfundohet dhe të bëhet gati gjithë produkti për ta nisur për ta çuar në parlament në prill, do dua që të marrë dakordsinë këtyre emrave dhe këtij grupi, mekanizmit të komisionit të ligjeve të cilët do dua që të dakordsohen. Dua të themi që sipas burimeve nuk do të jetë një grup parlamentar 2-2, 2 nga opozita dhe 2 nga majoranca, por do jetë 3-3. Dhe rezulton që duhet kemi edhe 2 emra të tjerë nga ana e Partisë Demokratike dhe një emër të cilët përflitet mes disa antarëve të Partisë Socialiste në komisionin e ligjeve, pasi do të jenë të gjithë deputet të kësaj force politike. E kuptoj, sa i takon demokratëve, Fiorella, të paktën nga përbërja e komisioneve, ka vend për t'i kënaqur të gjitha palët, besoj se ato të Bardhit, se ato të Berishës, që tani janë një grup në fakt të rithemelimi. Megjithatë, qoftë për të shpërblyer ato që i kanë qëndruar besnik zotit Berisha nga nisja e aksionit të tij, por edhe ata që më së shumti janë penalizuar në 5 muaj mosbindje në parlament apo edhe mosbindje civile jashtë institucioneve. Ka pasur një shqetësim fillimisht te grupi i punës, me që nga 2-2 siç është dakordsuar në fillim për të shkuar në 3-3 antar të barabartë, nëse socialistët do vendosin kush antari i tretë i opozitës të ishte Enkelet Alibeja i besuar i Lulzim Bashës, të ishte edhe te ky grup pune për të përfshirë dhe për të bërë paktën për sa i përket ligjit elektoral për reformën zgjedhore, pasi komisioni i posaçëm nuk do të ketë një produkt të përbashkët, të ishte edhe Enkelet Alibeja. Paktën ka qenë dyshimi i opozitës, por nga ana e socialistëve nuk është një shqetësim dhe nuk do vendosin kushte përsa e përket pikërisht këtij shqetësimi edhe kësaj retorike të opozitës, paktën e deklaruar jo nëpër media, por nëpër korridoret e kryesisë së kuvendit. Dhe ndoshta përsa e përket antarit të tretë, është gjithmonë te ky ka ngjesur te ky problem, nëse do duat apo do jenë edhe faktori ndërkombëtar i cili ka çuar palët deri në këtë moment që jemi tani, që të kemi një reformë zgjedhore gjithëpërfshirëse ku duhet të jetë pjesë edhe zoti Alibeja, por ende nuk ka asgjë konkrete. Nëse zoti Bardhi do të dojë që të ndajë vendin deputetin e tretë me zotin Basha, apo do të jenë të tre antarët të Partisë Demokratike të grupit parlamentar demokrat. Nga ana tjetër, përsa i përket komisioneve hetimore, për socialistët nuk është një shqetësim, pasi do të jenë të gjithë antarët vetëm deputet të kësaj force politike. Ndërkohë mbetet për të parë gjithçka tek demokratët, pasi ka disa, paktën zoti Bardhi nuk e ka përjashtuar përfundimisht nëse do të jenë
në institutin dhe të Zotit Basha, por nga ana tjetër e ka deklaruar që nuk mund të jenë deputet të cilet kërkojnë të bëjnë dhe pakën duan të kenë gjithçka grupin të bashkuar përse e përket qasës ndaj mazhërancës. Ka patur edhe kërkesa nga ana e deputetëve për të qenë për të drejtuar këtë komisione, pasi janë disa emrat të cilat të paktën janë folur në për korridoret e kuvendit, por ende nuk është vendosur përfundimisht për sa i përket drejtimit, dhe një nga emrat që ka qenë në më kritik për të drejtuar një nga komisionet, paktën ato komisionet i morë për Timsin, sipas burimeve ka kërkuar për të drejtuar, por mbetet për të parë se ku do të jetë, ku do të shkojë vendimi i grupit parlamentar, se kush do ta drejtojë pikërisht komisionin e timor për Timsin, ndërkohë përsa i përket konxhensioneve në shëndetësi, me sa duket emri është tashmë gati, por mbetet për tu rakorduar me grupin dhe për tu vendosur, për tu zyrtarizuar që më pas të kemi dhe emrat e Partisë Socialiste. Ndoshta do të kemi një dakordsi nga sot në mbledhjen e grupit në Selik, kështu që mbetet të shohim emrat e demokratëve fillimisht për të mësuar më pas edhe ato të socialistëve, sigurisht që do t'i mësosh dhe do t'na i raportosh. Faleminderit Fiorella Beleshi.